Opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit zhvilloi sot protestën e 8 para bashkisë së kryeqytetit duke kërkuar dorëheqjen e Rion Veliajt. Protestuesi qëlluar me veze mall godinën e bashkisë si dhe hodhën Molotov në shenjë revolte ndaj çështjeve korruptive për të cilat Spaku poheton drejtues dhe ish-drejtues të bashkisë së kryeqytetit. Belind Kliçi, i cili denoncoi i pari dosjen e njohur me emrin 5D, ku drejtues të bashkisë përfitonin tendera për kompaninë e tyre, akuzoi Rion Veliajn se është i përfshirë në të gjitha aferat korruptive e duhet mbajë përgjegjësi politike e penale. Arben Malokun, kryetari i Njësisë Zallerrit, drejtues politik në Zallerr, ka marrë 70 milion euro tendera dhe leje ndërtimi nga Bashkia e Tiranës. Kujtim Qepalia, Tmerri i Dajtit, 55 milion euro tendera dhe leje ndërtimi për familjarët e tij. Kur vetëm dy drejtues politik tillë, dy kryetar komunash, ish kryetar komunash, kanë vjedhur kaq para, a e mund ta imagjinoni çfarë ka bërë Rion Veliaj me bandën e tij 5D në këto 9 vite? Sipas Kliçit, Spaku e ka marrë në hetim kryebashkiakun e Tiranës, Rion Veliaj, për pasurinë. Ti sot me vërtet ke hallë. Po e tohesh nga PKH-ja dhe nga Spaku në tërsi, po të bëhet jetim pasuror ty dhe familjarëve tu, për para që i ke vjedhur këti qyteti, për mundin djersën e mira qytetarve që ke vjedhur. Ti, i cili me krenari pak javë më parë, raj gjoksin duke thënë që në bashki ketë punësuar 11.700 punonjës. Ndalu mi vetëm një sekundë tu, 11.700 punonjës, do të thotë një në 66 qytetarë të Tiranës punojnë bashkinë e Tiranës. A e kuptoni që a i ka bërë këti qyteti? Por protestuesit këtë herë akuzuan Rion Veliajn edhe për ceremoninë e martesës që u zhvillua mes dy grave në terasën e bashkisë së kryeqytetit, duke cilësuar si një përpjekje për të shkatëruar institucionin e familjes në Shqipëri. Pak ditë më parë e pasë si tentoj të shkatëroj dhe institucionin e familjes. Ky individ ka marrë përsi për të shkatëroj gjithë shka në këtë qytet. Tubimi u mbyll pas 90 minutash, dhe opozita lajmëroi se protestuesit do të mbledhen sërish të martën e ardhshme para bashkisë së Tiranës.